Qeveria përgatit anullimin e investimeve për vitin 2020, fondet do të shkojnë për të përballuar ndërtimin e pallateve të shkatruara nga termeti. Bebe Rexha solidarizohet me familjet e dëmtuara nga termeti. Jam gjak shqiptar, nuk e haroj kur origjinën, premton ndërtimin e 2 shtëpive. Kryeministri në detyri Kosovës ngre alarmin për shqiptarët e zhvendosur nga termeti, po kish përdoren nga vetëvendosja synojnë Gjermaninë. Banoret e dëmtuar nga termeti kërkojnë ekspertizë të huaj, pak besim te ata shqiptar. Ambasadori i Bashkimit Evropian premton mbështetjen. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Të gjitha projektet e investimeve do të alokohen në kuadër të paketës së rindërtimit nga termeti. Edhe pse ende nuk ka një faturë konkrete, Ministra e Financave deklaroi se do të rishikojnë buxhetin për vitin 2019 dhe 2020. Përparësisht, sipas Ministrës Financave, do të ketë strehimi dhe shkollat e dëmtuara. Buxheti 2019-2020 do të jetë në dispozicion të dëmeve nga termeti. Kreu i Komisionit të Ekonomisë deklaroi se pas përllogaritjes së faturës, projekt buxheti do të përshtatet me paketën e rindërtimit. Është bërë edhe në Komitetin e Rindërtimit, do të ketë, besoj, ndryshime në formatin e buxhetit, prandaj ne sot do kalojmë në parim dhe më pas do diskutohet për ta formatuar përfundimisht. Unë po e them sërish zyrtarisht që kryeministri ka iniciuar futje në buxhetin e vitit 2020 programin e rindërtimit. Ministra e Financave Anila Dena i bëri me dije se të gjitha fondet për investime dhe shpenzime do të përdoren për termetin. Përparësi në këtë situatë pritet që të ketë strehimi dhe rikonstruksioni i shkollave. Ka projekte të cilat ne jemi duke vlerësuar në buxhetin 2020, të cilat duke i komunikuar edhe me ministrit dhe temi institucionet përkatëse, mund të shikojmë shtyrën e tyre me një vit kohë. Në të gjithë të raste, kjo do të krijojë një hapësirë të caktuar, të cilën jemi duke vlerësuar. Sigurse dhe korrente, sigurisht, për të optimizuar çdo qindar këtë viti tjetër dhe për të alokuar atë aty ku duhet. Komisioni i Ekonomisë dhe i Financave miratoi në parim projekt buxhetin dhe paketën fiskale për vitin 2020. Kryeministri dhe ministrat e tij kanë raportuar para Këshillit të Sigurisë për masat e marra deri tani për menaxhimin e situatës pas termetit të 26 nëntorit. Kreu i shtetit në mbledhjen me dyert të mbyllura u ka kërkuar drejtuesve të institucioneve përgjegjëse që të bashkëpunojnë për një strategji për përballimin e emergjencës në mënyrë efikase. 7 ditë pas termetit të 26 nëntorit, presidenti i Republikës mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare me dyert të mbyllura. Strategjia për përballimin e emergjencës ka qenë kryefjala mes kreut të shtetit, kryeministrit dhe institucioneve përgjegjëse. Drejtuesit e shtetit i kanë kërkuar shtabit të emergjencave që të vihet në ndihmë të plotë të gjithë banorëve të prekur nga termeti. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare diskutuan për një bashkëveprim dhe koordinim më të ngushtë midis të gjitha institucioneve për përballimin e emergjencës deri në rivendosjen e normalitetit të plotë, të sigurojnë burimet e brendshme dhe mbështetjen e duhur ndërkombëtare për tejkalimin e pasojave të rënda të këtij termeti të tmerrshëm. Kreu i shtetit bën me dije se Këshilli i Sigurisë i ka kërkuar prokurorës së përgjithshme Arta Marku që të nxjerrin para drejtësisë të gjitha personat përgjegjës për pallatet dhe hotelet e shkatruara nga termeti 6.4 i shkallës Richter. E mbështetën prokurorin të çojë përpara hetime dhe të vendos para përgjegjësisë penale të gjithë ata që do të rezultojnë përgjegjës. Burime për Radio Televizionin Ora thanë se nuk ka patur një ftesë për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha për qenë pjesë e kësaj tryeze, ndërsa ashtu siç e njoftoi vetë në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë, kryeministri Rama qëndroi për 60 minuta në mbledhjen e thirrur nga Ilir Meta, së bashku me ministrat e tij, përgjegjës për sektorit e prekur nga termeti, ndërsa kryetari i kuvendit hyri i pari në presidencë dhe doli 30 minuta pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit të Sigurisë. Afro një javë nga termeti 26 nëntorit, ku humbën jetën 51 persona dhe u plagosën qindra të tjerë, 3 prokurori njoftojnë se kanë regjistruar procedimet penale për 2 akuza, shpërdorim detyre dhe ndërtime të paligjshme. Akuzat kanë nisur në Krujë, Durrës dhe Tiranë, ndërsa Lezhë dhe Kavaja janë në fazë verifikimi. Në vendngjarje janë marrë mostrat e materialeve, ndërsa bashkive u është kërkuar dokumentacioni përkatës. Të gjitha prokurorit ku në territorit e tyre ka patur zyrtarisht dëme në njerëz dhe materiale. Për shkak të termetit të 26 nëntorit ka nisur hetimet për të përcaktuar shkaqet e për të vënë para drejtësisë përgjegjësit.
Procedimet e regjistruar në Prokuroritë e Durrësit, Tiranës, Krujës, ndërsa ka nisur verifikimet dhe në Lezhë Kavaj, procedimet filluan për 2 vepra penale, shpërdorim detyre dhe ndërtim i palishëm. Verifikimet po kryhen për godinat e shembura ku humbën jetën 51 persona. Hetimi i dytë po kryhet për dëmtimin e rënd të godinave në qytetin e Durrësit por dhe në Thuman, ndërsa hetimi i tretë po kryhet për godinat e dëmtuara në kryeqytet. Mësohet se prokurorët kanë shkuar në terren te godinat e rënuara në Durrës, Thuman e Tiranë, ku kanë marrë dhe mosat e ndërtimit të godinave, si hekur, copat e betonit, rërë e të tjerë. Materialet do të analizohen në laboratorët përkatës, ku do të përcaktohen dhe nëse kanë qenë të rregullta dhe në masën e dur për të mbajtur peshën e ndërtimeve të kryera. Gjithashtu është kërkuar bashkive dokumentacion ose karase të ndërtimeve pa leje apo dhe shtesë katësh jashtë projektit. Janë 7 ndërtesa në Durrës dhe 3 në Thuman, krejtësisht të shembura për shkak të termetit të 26 nëntorit, por dhe qindra pallate dhe banesa të tjera që u dëmtuan, por që duke qenë se nuk u shëmbun krejtësisht, nuk shkaktuan viktima, mendohen të jenë ndërtuar në mënyrë abuzive. Nga mbledhja e 5 të qeverisë që pas tërmetit të 26 nëntorit, Edi Rama paralajmëroi të gjithë ndërtuesit në Durrës se duhet paraqiten të bëjnë vetë deklarim për të marrë përsipër dëmtimet në ndërtimet që nuk rrezikojnë jetën e banorëve. Qeveria do t'i jap pension të posaçëm familjeve që kanë humbur të afërmit e tyre në këtë tragjedi. Familjarët e viktimave të tërmetit duhet të akomodohen në banesa të reja deri në datën 15 dhjetor të këtij viti. Nga mbledhja e qeverisë, kryeministri lakte afat për të prekurit, ndërsa për pjesën tjetër që është akomoduar në hotele premtoi se nga data 1 janari 2020 do të fillojë zhvendosja e tyre në apartamente me qira të paguara nga shteti. Mbrëm kemi filluar sistemimin e tyre në shtëpi të reja, i cili për të gjitha familjet duhet përfundojë, siç thash dje, maksimumi i maksimumit brenda 15 dhjetorit. Të gjitha ata të cilët nuk kthehen dot në shtëpi, se s'kan ku hyjnë, se kanë të dëmtuar shtëpinë, deri kur t'i riparohet shtëpia, duhet qëndrojnë si njerëz në për apartamente. Kryeministri bori publik edhe vendimin e trajtimit me pension të posaçëm për familjet që kanë humbur të afërmit, duke akorduar 100.000 lekë në muaj. Një ndihmë me karakter të përhershëm, pra për gjithë jetën, si rezultat i tragjedisë që ju ka shkatruar familjen dhe po ashtu edhe për ata që janë në moshë të thyer. Një ditë pas ju kujtoi burgun, kreu i qeverisë u bori thirrje ndërtuesve të pallateve të dëmtuara në Durrës që të paraqiten pranë shtabit të emergjencave civile dhe të nisin procedurat për riparimin e tyre. Shumë shpejt dhe të vonë për ta, kush dhe i shmanget këtij detyrimi do të jetë i akuzuar drejt për drejt përpara organeve drejtësisë. Sa i përket vlerësimit të dëmeve të tërmetit, Rama tha se ditën e premte do të bëhet publik raporti me pasojat. Drejtuesi i ekipit të mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian deklaroi se ekspertët nga vendet e BE-s dhe OKB-s po vjojnë kontrollin e çdo banese që shqiptarët jenë të sigurt. Ai tha se ekspertët nuk do të largohen nga Shqipëria pa bërë vlerësimin e plot të dëmeve, ndërsa ambasadori Soreka u shpreh se vendet e Unionit pas ndihmesës në operacionet e kërkim shpëtimit janë gati që të ndihmojnë popullin shqiptar edhe me rindërtimin e zonave që janë prekur. Ekspertët nga vendet e Bashkimit Evropian dhe ato të OKB-s janë angazhuar në kontrollin e banesave në të gjithë vendin. Lajmi u dha nga drejtuesi i ekipit të mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian, Peter Glerum, i cili në një konferencë të përbashkët me ambasadorin Luigi Soreka dhe ministren Olta Gjaçka, deklaroi se ekspertët nuk do të largohen nga Shqipëria pa bërë vlerësimin e plot të dëmeve dhe përqendrueshmërinë e godinave. We are now looking at the assessment of the damage. Po shikojmë për vlerësimin e dëmeve. Në fillim ishte situatë kaotike, por tani kemi një strukturë të themeluar mirë me ministrin Çuçi për të koordinuar të gjitha aktivitetet dhe ne mbështesim atë në vlerësimin e dëmeve. Ne vlerësojmë të gjitha ndërtesat për siguri, për të siguruar të gjithë shqiptarët. Dje ishin 38 inxhinier në terren, sot 50 dhe operacioni do të vijojë ditët e ardhshme. Ne do të jemi këtu deri në vlerësimin e plotë të dëmeve dhe deri në momentin që ndihma ndërkombëtare të shkojnë në destinacion. Shqipëria ka nevojë për mbështetjen tonë. Ndërsa ambasadori i BE-s u shpreh se vendet e Unionit pas ndihmesës në operacionet e kërkim shpëtimit janë gati që të ndihmojë popullin shqiptar dhe me rindërtimin e zonave që janë prekur.
First one is the search and rescue, and this Histori që të thyen zemrë dhe nuk mund të harrohen. Dhimbja juaj është dhimbja jonë. Janë me mira njerëz që ende nuk mund të kthehen në shtëpitë e tyre. Ne po punojmë për të kthyer normalitetin në zonat e dëmtuara. BE-ja dhe vendet anëtare kanë ofruar asistencë. Shqipëria nuk është vetëm nga ana gjeografike, por edhe në zemrat tona. Pra, kemi zbatuar mekanizmin për të dërguar ekspert në Shqipëri nga Franca, Italia, Austria, Holanda e të tjerë. Dua të falenderoj ekipet e kërkim shpëtimit. Inxhinier nga vendet të BE-s kanë ardhur për inspektimet. Ministre e Mbrojtjes Olta Xhaç ka vlerësoi reagimin dhe ndihmën e vendeve të BE-s pas tërmetit tragjik në Shqipëri, ndërsa shprehu besimin se mbështetja e Unionit do të vijojë për rimëkëmbjen e zonave të prekura. Një numër shqiptarësh të varfër po udhëtojnë drejt Kosovës me shpresën se destinacioni i tyre final do të jetë Gjermania. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj thotë se ky është mashtrim dhe kërkon që situata tragjike pas tërmetit të mos keqpërdoret. Kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj u ka bërë thirrje shqiptarëve të paprekur nga tërmeti 26 nëntorit që të mos vinë në Kosovë. Kreu i qeverisë tha të martën se qytetarët të varfër po mashtrohen se po të gjejnë strahim në kampet kosovare, do të dërgohen më pas drejt Gjermanisë. Nuk është e vërtetë që ata që hynë parkun ITP Gjermani çojmë në Gjermani, është mashtrim kjo, kushdo që vjen aty kuptohet, do ta ketë kujdesin tonë që na jemi vllazën, por nuk është e vërtetë që prej aty na më njëherë ngarkojmë në aviona i çojmë në Gjermani. Pra me bileta fale, me strehim fale në Gjermani, apo diçka ngjajshëm. Duke folur pas homazheve në shtatorën e ish-presidentit Ibrahim Rugova në 75 vjetorin e lindjes, Haradinaj shtoi se nismat private në shenjë solidariteti, por rendojnë situatën realisht të vështirë me të ardhurit në këtë stin dimri. Sipas tij, përgjegjësi kanë edhe grupet politike, duke veçuar lëvizjen vetvendosit të Albin Kurtit. Për shembull, shkohet në tjeni këngëtare, mush një autobus, edhe vjen e lëshon midis Prishtinë, edhe lyp shtab emergjent. Ose shkojnë OJC, mush, ato vjetë dhe njës bjerë këtej, ka dalni, do të mu bo një planifikim, do të mu bo një koordinim, do të mu punu se i ka i e. Edhe sidomos i lus vetëvendosin se shoh që kanë një mobilizim madh, letë garojnë zgjedhjen Shqipëri, letë shtyhen me Edi Ramën, me Ilir Metën, me Lul Bashën, po mos bojnë keqpërdorim të ardhurëve, edhe mos sjellën këtë mënyrë se nuk është në rregull. Të shumt janë banorët nga Shqipëria të cilëve u janë hapur dyert për strehim në Kosovë pas tërmetit vdekjeprurës. Në parkun inovativ të Prizrenit, aktualisht janë akomoduar mbi 500 persona, ndërsa 1500 të tjerë po priten në hotele, shtëpi private dhe shkolla. Këngëtarja me origjinë shqiptare, Bebe Rexha, ka mbritur në Shqipëri për të parë situatën e post-tërmetit shkatrues të 26 nëntorit. Në Bupq ajo ka monitoruar banesat e dëmtuara nga tërmeti, si edhe ka takuar banorët e zonës. Në një prononcim për mediat, këngëtarja me famë ndërkombëtare ka deklaruar se në venat e saj rrjedh gjak shqiptar dhe se nuk do ta harroj kurrë nga vjen, ndërsa ka theksuar se do të kontribuojë në ndërtimin e 2 banesave të shkatruara nga tërmeti. Ndërkohë në Instagram ajo shkroi më herët: "Përshëndetje, më në fund brita në Shqipëri, po shkoj në fshatin Bupq, do të shohim si janë gjërat dhe do t'ju mbaj të përditësuar." Tërmeti i 26 nëntorit ka lënë pas një dëmteje të madh me rreth 3800 banesa e 460 pallate të dëmtuara rënd në qarqet e Durrësit, Lezhës dhe Tiranës. Deri më tani në Durrës janë shembur 12 banesa dhe në Kruj 5 të tilla. Mbi 130 banesa janë shkatëruar plotësisht si pasojë e tërmeteve të njëpasnjëshme të fundit nëntorit. Nga vlerësimet në terren të ekspertëve shqiptar dhe atyre të huaj, rezulton se në total janë 3800 banesa dhe 460 pallate të dëmtuara rënd. Dëmet më të mëdha janë konstatuar në qarkun e Durrësit, Lezhës dhe Tiranës. Në rang kombëtar ekziston ky bilanc: banesa të shembura 131. Banesa të dëmtuara rënd 3811, banesa të dëmtuara let 3149, pallate të dëmtuar rënd 461, pallate të dëmtuar let 324, pallate të shpallur të pabanueshëm aktualisht pas verifikimit janë 20. Deri të hënën në Durrës u prishën 12 banesa të shkatëruara dhe 5 të tilla në bashkinë Kruj. Pas përfundimit të operacioneve të kërkim shpëtimit, autoritetet kanë fokusuar vëmendjen tek strehimi i personave që kanë mbetur pa shtëpi. Sipas të dhënave nga Ministria e Brendshme, rezulton se janë 1900 persona që kanë gjetur akomodim në hotelet e Durrësit, Shëngjinit dhe Kavajës.
Në hotelet ku janë strehuar qytetar, ofrohet shërbim mjekësor dhe ndihmë psikosociale pa ndërprerje. Në spitale numri i personave që vijojnë të jenë në kujdesin e mjekëve është 29, nga të cilët 22 po marrin shërbim në spitalin e traumës, 4 në spitalin e Durrësit dhe 3 të tjerë janë transferuar jashtë vendit për kurim. Banorët në lagjen 17 në Durrës ankohen se nuk u kanë ardhur në ndihmë dhe se kanë frikë nga grabitjet, për këtë ata kanë tentuar të rikthehen në banesa duke rrezikuar edhe jetën. Termeti i 26 nëntorit përveç se mori shumë jetë njerëzish, shkatërroi gjithçka. Në këtë pallat prej 205 apartamentesh, gjithçka tashmë është kthyer një gërmav. Por edhe pse termeti u shkatërroi gjithçka që kishin, edhe sendet e tyre me vlerë u kanë mbetur brenda murave të shkatëruara, banorët e Durrësit në lagjen 17, të irrituar, shprehen se askush nuk ka shkuar për t'i akomoduar apo për të bërë vlerësimet e dëmeve. Na gënjen, jo do vim sot, jo do vim nesër, jo do vim pas nesër. Ne dim çfarë ka ndodhur, por nuk dim çfarë do ndodh. Kemi marrë emergjencat civile, zjarr fiksat nuk kanë ardhur s'na janë përgjigjur në hap derën, se ngelën më nuk u hapte dera. Ju nuk ju kanë marrë t'ju akomodojnë diku? Absolutisht. Edhe ne kemi shku vetë njësia bashkiake që kemi kërku çfarë do marrë zgjidhje pallati, çfarë do bëhet. Është një gjendje katastrofë dhe nuk po vinë me pa. Fare, absolutisht. Unë vetëm t'imagjinoj tani. Unë nuk mund t'imagjinoj dot. S'di çfarë them. Kemi 5 ditë presim nga mëngjesi këtu në darkë, s'kemi asgjë, as për me ndru fëmijët, as një batani me fjetë, flem ku të mundemi të afërmit, një natë këtu, 2 netë atje. S'ka ardhur njeri, nuk ka shafruar njeri këtu. Jeni ju të parët që keni erdhur. Por kujdesarin e pallatit është e parësyeshme që prej 5 ditësh askush nuk ka shkuar për të parë gjendjen. Por që të shkosh tek bizneset në plazh përpara kokave të njerëzve këtu mos më duket rëndësishme. Të njëjtin problem e kishin dhe disa banorë në pallate të tjera në Durrës. Kam shku ke kryetari, kam shkruaj emrin, kam nxit atë përgjithësinë e pallatit, ka çu letër për ta njëri, është e banoshe, s'është e banoshe, patë të vit fej unë, s'ka pallati asnjë. Ja, edhe mbrapa derës ashtu është. Pak në vit ta shohin atëria mos tëri, unë s'kam ku të shkoj. Por edhe pse në rrezik, disa prej banorëve tentuan të futeshin për të marrë çfarë mund të ketë mbetur, por hasën në ndalesën e policisë. Kur do t'i marrim? Ju s'po na loni sot me hy, kur do t'i marrim? Po bësh rrezikshëm, si është. Po gjen mu, nuk gjen ty. Të jesh në këtë moshë. Ta ndodhe kjo fatkeqësi. Të të lësh gjithë shpenzimet e jetës aty. Do të thotë që kemi dalë pasisen. Dhe kthehemi për të marrë në diçka, në teshën, në plaçk. Thonë ka plasa dhe vjedhja, me nes flet njëri, vim këtu, policia thot dil për jashtë, se ne për ne kemi arti, marrim robat edhe t'hikim. Se pallati nuk do bëhet as sot as nesër. Termeti së martës ka shkaktuar dëme të shumta në qytetin e Durrësit, ku veç dëmeve materiale, mori edhe jetë njerëzish. Zhuljeta Akoxha nga Thumana, veç vuajtjes nga sëmundja e epilepsis, tani më duhet vuaj edhe dëmtimet që i la Termeti. Atë natë të mërshme, ajo thotë se u përplas në tokë duke u dëmtuar në kokë dhe në këmbë. Kjo Zhuljeta Akoxha, 56 vjeçaria të cilës lëkundjet e forta të Termetit i shtuan vuajtjet. E sëmur nga epilepsia, Zhuljeta ka përjetuar edhe më rënd Termetin e 26 nëntorit. Përpjekjet e saj për t'i shpëtuar Termetit katastrofik rezultuan pa shumë efekte. Ajo mbeti me dëmtime në kokë dhe këmbë. Ajë siklet jam edhe këto ditë njëherë, sa televizi pak që televizi, unë për njëherë shkam dalë më këtoj. Këtë pjesën që është këto dheri këto, e kam që edhe kokën këto, unë për njerës që unë grita kështu, edhe njëtë më plasë më ka plasur atje. Ne, kur jam plasur, edhe u plasën qimento mrapa, edhe vrava kokën. Ata. Aj që të vështire kisha, se unë isha dhe smurë, s'kisha mundësi. Shisia, eftot alkohol, kështu jam, me ilaçe jasë jam. Termeti i fuqishëm që goditi vendin ton, la të plagosur rreth 900 persona. 3 prej tyre u dërguan në spitalet jashtë vendit për ndihmë të specializuar, ndërsa një ndroi jetë, teksa ndodhej në spitalin e traumës, duke rritur bilancin tragjik në 51 viktima.
Shkolla e fshatit Derzezere në Fier është mbyllur pasi një grup ekspertësh kosovare kanë vlerësuar të rrezikshme për mësim. Drejtoria arsimore ka vendosur që nxënësit të transferohen në shkollën e Povelçës, por me një qëndrim të çuditshëm, prindrit refuzojnë transferimin edhe pse bëhet fjalë për sigurinë e fëmijëve të tyre. Me këtë akt konstatimi, shkolla nëntëvjeçare Derzezere është shpallur e rrezikshme për zhvillimin e procesit mësimor për shkak të dëmtimeve që ka marrë pas termetit të 26 nëntorit. Drejtoria arsimore urdhëroi menjëherë mbylljen e shkollës dhe transferimin rreth 150 nxënësve në fshatin Povelç. Jo, fare nuk janë të rrezizuar. Është bërë puç shkolla jo. Kjo që shikoni shumë nga aja që janë plasaritur të muret ka rreth 6 vjet. Që janë bërë. Edhe brenda shkolla nuk ka pësur asnjë gjë me pretendimin se gjë për termet. Por prindër e nxënës këtë mëngjes kundërshtuan vendimin dhe refuzuan të shkojnë në shkollë. Ata pranojnë se shkolla është amortizuar, por këtë e lidhin me vitet dhe jo me termetin e 26 nëntorit, duke kundërshtuar kështu raportin e ekspertëve kosovar. Është skandal që të ikin këta fëmijë nga këtu të vënë në xhar, se këta janë të vegjël. Kush do kujdeset për këta? Sot është ditë e bukur, ka dalë dhe dielli. Po nesër që do bjerë shi. Po njëri e marron në orën 11 mësimin, njëri e marron në orën 12. Kush do t'i sjellë këta fëmijë? Kush do kujdeset për këta kalamaq? Drejtoria arsimore në Fier ka vënë në dispozicion 2 autobus për nxënësit. Ankohen se nuk ka kush të kujdeset për fëmijët në rrugë dhe me këto pretendime, këtë të hën i lan fëmijët pa mësim. Edhe ne nuk do ta lëmë kaq. Do t'i shkojmë deri në fund. Deri në fund, fëmijët tanë nuk vënë në xhar. Ndërkohë në qarkun e Elbasan rezultojnë të ndëmtuara shkollat e fshatrave Tregan e Funar, ku nxënësit janë transferuar në shkollat më të afërta. Disa prej fëmijëve që janë larguar nga Tirana dhe Durrësi për shkak të termetit kanë nisur mësimin në shkollat e qyteteve ku po qëndrojnë. Në Gjirokastër, 7 fëmijë janë ulur në bankat e shkollës së qytetit, ndërsa në Velipoj kanë zgjedhur të mos shkëputen nga mësimi 8 nxënës. Erindi është larguar Tiranës pas termetit të nëntorit. Qetësinë e ka rigjetur tek gjyshja në Gjirokastër. Nuk dëshiron të humbas asnjë orë mësimi, ndaj ka vendosur të frekuentojë shkollën artistike të qytetit përgjatë kësaj jave. Studion disa instrumente muzikore, ndërsa thot se me mjedisin e ri është përshtatur shumë shpejt. Në shkollë u përshtata me nxënësit e rinj, kisha pak emocione, por mirë, shumë mirë kalova dhe them që këtë javë ta vazhdoj kështu, duke studiuar kitar, piano dhe violin. Janë 7 fëmijë, 3 nga Tirana dhe 4 të tjerë nga Durrësi, të cilët janë ulur në bankat e shkollës së qytetit të Gurt. Ne jemi të gatshëm të afrojmë asistentët tonë, punën tonë, sepse kjo është dhe misioni ynë. Në Velipoj, 8 nga 16 fëmijët e zonave të prekura nga termeti, që janë sterehuar në këtë qytet, kanë zgjedhur të mos shkëputen nga procesi mësimor dhe ta vazhdojnë atë pranë shkollës së Gjergj Vat Martini. Kemi pas shumë frikë, gjithë ishin të tmerruar, por tani ka kaluar. Prindërit thonë se termetet e një pasnjëshme kanë ndikuar jo pak në gjendjen psikologjike të vegjëlve të tyre. Vetëm qante, u dridhte dhe detyrova që erdha këtej pastaj. Këtë ditë është më mirë? Më mirë është, më shumë mirë. Të hënën mësimi nisi normalisht në 9 qarqe të vendit. Në Elbasan, nxënësit thanë se mësuesit janë kujdesur t'i këshillojnë se si duhet të veprojnë në rast termeti. Neve mësuesit kur erdhën na thanë që mos të shqetësoheshin për termetin, të ishin gjëra që do të kalonin dhe vazhduam mësimin normalisht. Mësuesja na tha që shkolla është shumë e sigurt, prandaj ne nuk duhet të kemi frikë. Në të gjitha shkollat e Durrësit dhe Lezhës, mësimi do të rinis më datë 9 dhjetor, ndërsa në Tiranë u vendos që të rifillojë më datë 5 dhjetor, pasi Ministria e Arsimit të inspektojë dhe të vlerësojë dëmet në të gjitha shkollat. Jemi në